Në kulm të temperaturave përvëlluese dhe shtimit të rasteve me COVID, po thahen për ujë. Fshati i Nartë në situatë problematike për sa i përket furnizimit me ujë të pishëm. Banorët ankohen se prej 3 muaj situata vijon të mbetet e tillë, ndërsa nuk kanë marrë ende një zgjidhje nga pushteti vendor. Pavarësisht premtimeve për të përmirësuar situatën, duket se kjo verë ka qenë mjaft e vështirë për banorët e fshatit Nartë, të cilët vuajnë ende furnizimin me ujë të pishëm. Të moshuarit me pensione të vogla e kanë më të vështirë të blen ujë të pishëm. Vjen një ditë, ikën tjetër ditë, vjen një orë, gjysmë orë. Kur s'kemi fare ujë, porosisim botin. Pastaj buset këtu, në kohë se ka pak, busim dhe voza, në kohë se ka, në kohë se s'ka, bos. E ble 1.200 një bolerë. Ma një ditë po një dotio nga 2 bolere, 22.000. Pensionin e kam 70.000 lekë, si do rroj. Për ujë, për drita, për bukë, për ilaçe, për doktora, që do të në kërkojmë për para dhe dimë? Që do kërkojmë? Neve pagojmë për të blerë e blenë, edhe blim dhe bolere për të larë. Ndjen të braktisur nga autoritetet pasi u shpremtuar prej vitesh që furnizimi me ujë do të marrë zgjidhje, por deri më sot nuk është marrë asnjë mas. Pashkja asgjë, ja vinë këshu vërdale dhe ikin, do të asjelin, do të asjelin. Ne kemi pritur në 100 vjetë me këtë shtetë edhe si jemi ngopur, ikë në lagje për bukë edhe për ujë po ashtu. Qëfar ju kanë thënë? Do vjetëm. Mashtrime vetëm, mashtrime.